në çdo zyrë qeverisë ka vjedhje, ka përvecim, ka makutri për pasurim të shpejt. Zyrat e qeverisë janë kthyer në porta dhe ferë të zhvatjes, të rrepjes qytetarëve sipas modelit dyshes Rama Meta. Dhe kur ekonomia është zhytur në krizë, kur mjerimi ka shtrënguar lakun në fytin e çdo familje shqiptare, kur shqiptarët shtrëngojnë ripin e nuk mbyllin dot muajin, një hall tjetër edhe më i madh na ka zënë. Pasiguria, tritoli, krimi që bredh lirshëm e kërcëron çdo ditë. Kur shumica shqiptarëve nuk mblidhen dot rreth tavolinës se nuk kanë me se. Çdo ditë më shumë njerëzit po luten të shpëtojnë kokën, që tritoli mos shpërthejë, që armët mos shkrehen aty ku kalojnë, që fëmijët kthehen shëndosh në shtëpi. Ka një arsye pse rendi dhe pasiguria janë më keq se kur. Të stampuar si autor të këtij krimi të madh, sepse nuk ka krim më të madh se mos nuk garantosh sigurinë dhe rendin publik qytetarëve, janë Edi Rama dhe Ilir Meta. Nuk mund të ketë rend dhe siguri kur vjen pushtet me krimin dhe qeverisë me krimin. Në Shqipëri, krimi kur nuk ka pasur më parë lidhje më të forta me qeverinë se pas 23 qershorit 2013. Bandat e Ilirit, të Edit, apo të Sajmirit, kanë dorë të lirë, teritore nën kontrol dhe janë bërë të paprekshëm. Nuk kuptohet më ku mbaron krimi e ku fillon shteti. Trafikantë droge dhe krerë bandash kanë kapur zyrat publike e kanë arritur deri në parlament. Po krusma e madhe s'kishë mbritur akoma. Na del, sekretari parlamentit është në akuzë për porositjen e vrasjes dy deputetve. Dhe kjo akuzë vjen nga më i afërti i Edi Ramës e Ilir Metës, miku për kokë deri dje, super deputeti, ai që i hapeshin gjitha dyert, ortaku i bizneseve dhe i aferave. Për 6 muaj, Edi Rama dhe Ilir Meta kanë bajtur të fshet krimin. Për 6 muaj kanë dhënë e kanë marrë me njëri tjetrin, nërësirë, me dorasin, me porositësin, me shënjestrën, me obortarin minister që synojnë të fshet gjurmët. Për 6 muaj janë përpjekur t'ja fatorojnë këtë opozitës, Partisë Demokratike dhe Sali Berishës. 6 muaj të zhytur në krim, 6 muaj duart me gjak. Në zyrat më të rëndësishme të shtetit, në zyrën e kryetarit të kuvendit, në zyrën e kryeministrit, në zyrën e ministrit brendshëm, është bërë pazar me jetën e dy deputetëve. Është negociuar mes bandave. Janë bërë shantazhe dhe matje forcash, se cili prej tyre ka thirrur në armë banditët e tij. Edi Rama, mos bëhesate me krimin, mos bëhesate me bandat, mos bëhesate me Ilir Metën, bëhesate me popullin, përmbyshe, kamrat!